përfatkeq, domethënë doli edhe rasti i dytë me koronavirus në qytetin e Vushtrës dhe rasti është kontakti i pacientes së parë. Janë në lidhje familjare, jetojnë në të njëjtën shtëpi, është femër e moshës e vitit 1976, e lindur në vitin 1976. Për neve si shtab komunal, po edhe për IRSHP-n, rasti ka qenë i njohur dhe ka qenë duke u përcjellur. Këtë familja ka qenë në vetë izolim, mirë po dje janë marë mostrat për analizat të krejt kontakteve të tyre, dhe sot po i presim rezultatet dhe uroj që dëmëtan të dalin negative dhe për antar tjertë familjes. Rasti parë ishte i ardhur nga Norvegjia, dëmëtan ishte i ardhur nga jashtë, ne kemi dërgu për analiza me të drejtën, si që këmë thë, me datën 19 mars, mirë po Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik ka vendosur që të mos i bëj analizat e këtij rasti deri në datën 25, dhe pastaj kur bën analizat dolën pozitive. Nuk e kam kuptuar pse instituti nuk i ka bërë analizat me datën 19 kur e kemi dërguar në rastin, ndoshta do të kishim pas një zbulim të mahershëm edhe masat mahershme të kontaktit të tyre, por nuk kam një shpjegim. Unë e kuptoj që ka numër të vogël testeve në krejt Kosovën, por me gjitha të, dhe më thonë, një farë komoditeti t'il nuk në ka ndihmu. Me gjitha komuna do të qëndroj afër familjes Selatit, lartë ka stëtimi e ullë, edhe do të mundu të apërkrah me krejt kapacitetit që i ka, si komun, por pra po thamë lutemi që të mos kemi raste tjera, janë marrë dhe disa në mostra në dy fshatra tjera të komunës Vushtrisë. Njëre është që ka qenë në njëtin aeroplan që ka ardhë nga Norvegjia, kjeder është një rast tjetër dhe sot po i presim rezultatet. Por është evidente që nuk kemi mjaft teste dhe nuk kemi pasur mjaft testime gjatë këtyre ditëve të kësaj pandemie. Familja ka bashkëpunuar jashtëzakonisht mirë, edhe pacientja e parë, edhe pacientja e dytë kanë bashkëpunuar shumë mirë, janë kontaktuar çdo ditë nga qendra kryesore mjekësisë familjare Vushtrës, edhe nga Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik regional i Mitrovicës.